Shqipëria edhe për vitin 2022 ka mbetur në listën gri sa i përket luftës kundër pastrimit të parave. Do të diskutojmë specifikisht për rolin e noterëve, kanë një rol mjaft të rëndësishëm, por janë edhe shumë aktorë të tjerë dhe institucione të përfshira në luftën kundër parandalimit dhe pastrimit të parave. Do të diskutojmë gjërësisht me zotin Fatmir Laçej, që është zëvendës president i dhomës kombëtare të noterëve. Kënaqësi të kemi në studio, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se u gjeta. Keni një rol mjaft të rëndësishëm në luftën kundër pastrimit të parave, por fillimisht unë dua ta nis me aktivitetin që organizuat. Cili ishte synimi dhe ai arritët i përmbushët ato qëllime që kishit në fillim? Ishte një aktivitet mjaft i rëndësishëm. Një aktivitet që për herë të parë mlodhi të gjithë aktorët më të rëndësishëm që luftojnë për parandalimin e pastrimit të parave. Ishin nga të gjithë institucionet dhe organizimi u bë nga vetë Ministria e Drejtësisë, nga dhoma kombëtare e noterëve, nga Drejtoria e Përgjithshme për Parandalimit Pastrimit të Parave, por edhe nga IRZ-ja, nga Organizata Ndërkombëtare Gjermane, e cila ndihmon dhe mbështet sistemin e drejtësisë në Shqipëri. Një pjesëmarrje plot, mjaft pozitive, tema shumë interesante, si nga lektorët vendas, ashtu dhe nga lektorët e huaj, dhe për më tepër edhe institucionet vetë, përfaqësues të institucionet, treguan që janë të gatshëm për të pasur një bashkëpunim, dhe ky bashkëpunim të jetë një bashkëpunim efektiv, sepse nëse punojmë në organizmat veçanta, ka ardhur koha që tashmë të bashkërendojmë të gjitha forcat, të bashkëpunojmë në mënyrë efektive që rezultate të jenë evidente. Të jenë rezultate që në fund-fundit të synojnë objektivin e madh që kemi për nxjerrjen e vendit ton nga lista gri. Në fakt ne vazhdojmë të jemi në listën gri edhe për vitin 2022, ndërkohë nisur edhe nga trajnimi, nga aktiviteti që organizuat. Ku vu më shumë theksi? Ne kemi problematika ende në drejtim të përafrimit apo standardeve sa i përket legjislacionit apo zbatueshmërisë së tij dhe mënyrës se si i marrin rolet apo përgjegjësit dhe i zbatojnë vetë institucionet e linjës. Ajo që duket se vërtet çalon, nuk është legislacioni. Ky legislacion parafrohet në çdo kohë, kryesisht edhe me direktivat që jep MNEVALI, që jep organizmi FATF që merret direkt me këtë punë, por zbatueshmëria e këtij legjislacioni, bashkëpunimi efektiv i ndërsjellë midis organizmave që merren me këtë, është e vërtet që duket se mungon edhe çalon. Mungon ky bashkëpunim? Nuk është se mungon, por ky bashkëpunim duhet përmirësuar. Faktikisht, edhe ne si dhomë kombëtare e noterëve, kemi një sistem elektronik, ku të gjitha aktet kalojnë në përmjet të sistemi, ku bashkërëndohet me Ministrinë e Drejtësisë, në kuadrin edhe të regjistrit elektronik noterëve, por tashmë ka ardhur koha që të ketë një bashkërëndim më të madh edhe me sistemet e tjera elektronike, dhe kryesisht me Drejtorinë e Përgjithshme të Parandalimit Pastrimit Parave. Kohët e fundit, dy grupe teknike kanë punuar nga dy institucionet në mënyrë që ky të bashkërendohet sa më shumë, në mënyrë që të gjithë raportimet të jenë në një kohë sa më të shpejtë, të jenë sa më efektive dhe ndërhyrja e Drejtorisë Përgjithshme Parandalimit Pastrimit Parave të jetë rezultative. Zoti Laçej, Shqipëria doli nga lista gri në vitin 2015, u lançua aso kohë si një lajm mjaft i rëndësishëm edhe nga drejtuesit e qeverisë, u rikthyem në këtë listë në shkurt të vitit 2020. Dua të cilë në vëmendje që aso kohë qeveria e vuri theksin pikërisht tek vetingu i noterve. Jeni ju halka që etiketojni si më problematike në gjithë këtë proces, pra në luftën kundër parandalimit dhe pastrimit të parave? Faktikisht ne jemi një aktor shumë i rëndësishëm. Shumë i rëndësishëm dhe në vijën e parë të këtij fronti për parandalimin e pastrimit. Po. Por jo se jemi ne ata që kemi çaluar në kuadrin e kësaj lufte për rifutjen e vendit tonë në listën gri. Kuptohet që në kuadrin edhe të disa direktivave që u dhanë nga FATF, qeveria rishikoi edhe një herë ligjin për noterinë dhe aty u vendosën dispozita të cilat synojnë më shumë në integritetin e noterit, në pastërtinë e tij, në lidhjet e tij që mund të ketë me elementë të cilët merren me pastrimin e parave dhe patjetër që edhe në kuadrin e gjitha masave që ka marrë Ministria Drejtësisë, ky është një farë vetingu për integritet, për pastërti, për
për një noter i cili të jetë në vijën e parë të kësaj lufte, por jo vetëm të kësaj, por edhe të punës dhe detyrave që ka i vetë si noter. U penalizuan, dolën jashtë sistemit noter të caktuar si pasojë këtij procesi? Faktikisht kjo punë po vazhdon. Po vazhdon, nuk kemi parë akoma në një rezultat që të dalin jashtë kësaj veprimtarie noter, por është një proces, një proces i vazhdueshëm që patjetër do të japi rezultatet e veta, ata noter cilët qoftë nga pakujdesia, qoftë në një rast shumë të veçantë, edhe me dashje bashkëpunojnë me këto element, kuptohet që nuk kanë vend në radhën e noterisë. Është një vetim, por jo sikur se ka ndodhur edhe në sistemin e drejtësisë me gjyqtarët dhe prokurorët. Është vetim, por jo gjithë përfshirës, edhe për sa i përket edhe pasurisë. Po, është një vetim që u kërkuan në kuadrin e këtyre direktivave, siç thash, që noteri duhet të jetë i pastër, në të gjitha drejtimet, duhet të ketë një integritet moral dhe profesional, por jo lidhjet për pasurori nuk është se është bërë në një diskutim në këtë drejtim, por kryesoria është që çdo noter të jetë i ndërgjegjësuar, sepse është një aktor shumë i rëndësishëm në luftën e parandalimit pastrimit parave, por jo vetëm noteret. Unë dua ta shtrinë qik edhe më gjërë këta, edhe në kuadrin e bashkëpunimit. Për shumë, ne me drejtorin e përgjithshme të parandalimit pastrimit parave, kemi marveshën e parë ndër institucionale që kemi bërë, dhe është një marveshje mjaft rezultative, vazhdon puna kryesisht në drejtim të trajnimit noterve, por njëkohësisht edhe në drejtim të inspektimit që drejtoria e përgjithshme e parandalimit pastrimit parave bën në zyrat veçanta. Tashmë do të jetë e mundur që një inspektim i tillë të bëhet edhe online dhe besoj që do të ketë edhe më shumë rezultate, por kryesoria është tek ndërgjegjësimi. Këta noter duhet ta dinë mirë që në punën e tyre duhet të luftojnë për të parandaluar pastrimin e parave, për ekonominë formale, për atë që e gjithë Europa kërkon. Është e vështirë për një noter të dallojë nëse ka të bëjë me para që vijnë nga burime të paqarta që mund të kenë një prapavi të aktiviteteve kriminale, apo legjislacioni është krejtësisht i qartë dhe nëse ndodh është vetëm në kushtet e keqdashjes? Faktikisht, unë nuk shoh vështirësi në identifikimin e elementëve që merren me pastrimin e parave. Dim shumë mirë që ka një listë të personave për cilët është ndaluar dhe kryerja e veprimeve notariale, të cilët janë edhe ndërkombëtar, por edhe vendas, dhe ne në kuadrin e sistemit i kemi bërë i kemi marrë gjitha masat. Pra, në momentin që ti të fillosh të bën një kontratë dhe personi ndodhet në listë, aty të del me njerë shënimi, të del flamuri kujt që të thotë, kujdes, mos i shërbe. Po bën veprim me një element të tillë. Zotë Ilaçaj, po ka kompani offshore që vinë nga parajsat fiskale, si procedoni? Sa të mundur ju e keni të verifikoni që këtu nuk kemi të bëjmë me para nga aktivitete kriminale? Këtu keni një pikë shumë të rëndësishme të diskutimit. Së bashku edhe me dhomën federale të noterve gjerman, diskutuam gjëre gjatë për rolin e noterit në krijimin në të gjithë transakcionet që kryen brenda një shoqërie tregtare. Tashmë në kuadrin e një modeli austriak për ligjin për shoqëri tregtare, si dhe qendrën kombëtare të biznesit, kemi arritur në një pikë që noteri është lënë totalisht jashtë të gjitha punëve për një shoqëri tregtare. Pra, qendra kombëtare e biznesit, duke dashur që të bëj këto veprime sa më parë dhe pa tjetër bazuar edhe në ligjin, ka raste që pranohen edhe punët e noterve, redaktimet e tyre, por në shumicën ndërmuese të raste, palët i bëjnë vetë. I bëjnë vetë do të thotë që... E ka rritur kjo rrezikun për të hyrë para nga aktivitetet kriminale më shumë në Shqipëri? Pa dyshim që është një pikë e cila u trajtua gjërësisht si në takimin ndërkombëtar që bëm me palën gjermane, por ata e ngritën edhe në takimin që bën
me ministrin e drejtësisë zoti Manja. Modelet ndërkombëtare zoti Laçaj si janë? Austria po, ose Gjermania? Për shembull, Gjermania në të gjitha rastet Gjermania ka kalimin nëpërmjet noterit të akteve të ndryshme që nga themelimi dhe të gjitha transakcionet që kryhen, duke filluar nga shitja, transferimi kuotave dhe të gjitha veprimet e tjera. Pra, ka ardhur koha që edhe tek ne noterit të zërë një vend të rëndësishëm, sepse aty është si prit në fillim. Është një prit, mirë thoni, është një prit e cila do të ndihmoj edhe noterin të identifikoj, por edhe ekonomin do të qoj mbi baza vërtet formale. Cilat janë penalitetet për një noter në momentin kur zbulohet se ai ka kaluar përmes kontratave të ndryshme, ka pranuar para që vinë nga aktivitete kriminale? Faktikisht ajo bëhet mbi bazën e një analize. Në inspektimet e ndryshme që drejtoria përgjithshme e parandalimit pastrimit të parave bën tek noterët, verifikohen të gjitha aktet notariale që përmbajnë detyrime, shuma në para, shikohet puna që ka bërë dhe noteri, dhe masa e para administrative është 10% e shumës që është vetë në kontratë. Por mund të shkohet deri atje sa të pezullohet edhe të propozohet edhe përheqjen e licencave. Çfarë masash kemi pasur në gjatë viteve të fundit kundrejt noterëve? Ka pasur faktikisht edhe masa. Drejtoria përgjithshme e parandalimit pastrimit parave synimin e saj nuk është se ka direkt te gjoba, është gjithmonë ke trajnimi, është te bashkëpunimi dhe në momentet kur noteri vërtet duket haptazi se ka treguar një pakujdesi të lartë në hartimin e një akti dhe nuk ka identifikuar një person till apo nuk ka raportuar në kohë, gjithmonë ka pasur kryesisht masat administrative kanë qenë, po ka pas dhe raste për pezullim licence. Cilat janë triket që mund të përdorim përgjithsisht duke shfrytzuar edhe rolin e noterëve, pikërisht ata që duan të bëjnë pastrim parash? Ju keni bënë... Cilat janë ato raste që e bëjnë shumë të vështirë të identifikohet nga një noter se këtu ka rrezik për pastrim parash? Kuptohet që ata që pastrojnë para kanë edhe manovrat e tyre, kanë strategjinë e tyre, nuk është se shkojnë direkt te noteri dhe atje i thonë, është kjo shumë që noteri me njerë hapsyt edhe fillon vigilencën e shtuar për këtë rast. Një rast që kam diskutuar me të njohurit e mi, ka ishën momenti kur nisim për të realizuar një kontrat, depozitohen parat tek noteri dhe ndërko anullohet kontrata apo marveshja e mundshme, nuk finalizohet dhe parat kalojnë. Konsiderojnë si një burim i ligjshëm, sepse nga noteri mund të kalojnë tek një palë tretë për shembull. Kuptohet, tu ka vend për një dyshim, ka vend për një raportim të dyshim, por ka dhe raste kur palët zakonisht nuk është se paraqiten vetë te noteri. Kryesisht nëpërmjet të tjerëve, nëpërmjet përfaqësuesve të tyre që caktojnë, por edhe në rastet e shumta që deklaratat për shlyerje detyrimi, për shlyerje borxhi, ku thohet që në këtë vit kam dhënë këtë shumë dhe e pres të ma kthejnë këto. Aty noteri është i detyruar të bëjë një deklaratë të tillë, se nuk mund të mohoj kryerjen e aktit, por nga ana tjetër duhet të shtoj vigjilencën, duhet të shoh mënyrën, duhet të shoh origjinën, duhet të hulumtoj, duhet të bëj një analizë dhe pastaj pranë organeve kompetente ligjzbatuese do të dërgoj dhe njoftimin e tij. Ndërkohë, zoti Laçaj, si është raporti i noterve me kryesisht me ato institucione që tashmë nuk ofrojnë më shërbim në sfortel, por janë online? Sepse nëse një qytetar ka një pakënaqësi me institucionin, drejtohet te noteri që ka ofruar shërbimin. Ka një bashkëpunim siç është, siç duhet realisht? Faktikisht ne mundohemi që bashkëpunimin ta shtrim edhe institucionalisht. Domethënë ta sankcionojmë edhe me aktet ndryshme, me marveshje bashkëpunimi, dhe faktikisht këto marveshje egzistojnë me drejtorin e përgjithshme të parandalimit pastrimit, egzistojnë me agjensinë e kadastrës, egzistojnë me shumë institucione, me ndërmjetësimin, egzistojnë me mjaft institucione të tjera, dhe kemi dashur që të sankcionojmë
detyrimet reciproke në kuadrin e këtij bashkëpunimi. Funksionon, por kuptohet zyra notarit është ajo që përballet me të gjitha vërejtjet, me të gjitha ankesat. Sepse hipoteka për shembull nuk pranon aty të bësh ankesën. Zakonisht pala, përderisa i është drejtuar notarit që të kryejë këto veprime online, ka përpara vetëm zyrën notariale. Mundohemi dhe kemi arritur kohët e fundit edhe në kuadrin e një marrëveshje me agjencinë e kadastrës që nëse i 500 në rrallë duhet të shërbehet, nuk ka pse shërbehet më parë i 400, që do të thotë është vënë një rrallë e rregullt. Kemi vendosur në bashkëpunim agjencia e kadastrës, kuptohet është detyrë e saj shërbimin e përshpejtuar, pra qytetarët nuk kanë nevojë të fusin as miq, as t'japin para, por sigurisht, me pagesën që bëjnë. Është një lehtësim, zot Ilaçi, për shumë procedura qofshin për qytetarët, qofshin për bizneset, por mund të ketë raste, ndoshta Lidhioni e ka dhe personale kur nuk është i kënaqur nga shërbimi që ofruar nga noteri. Si e zgjidh? Kur shërbimi është për një institucion tjetër, pra ka qenë ndërlidhës noteri për zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme, le të themi. Aty varet ankohet nga... tek dhoma, pra qytetari ankohet tek dhoma, si zgjidhet në një situatë të tillë? Qytetari ankohet tashti për një shërbim që e kryen një institucion tjetër, noteri duhet të jetë i rregullt, i ndërgjeshëm, i disiplinuar, që të gjitha veprimet t'i ketë bërë në kohë, që të bëjë ndërhyrjet e tia zyrtare, jo personale, jo miqësore, me njërin apo me tjetrin, por në shumicën e rasteve kjo me kadastrën ka çaluar shumë. Ka çaluar shumë dhe nëse noteri që ka marrë një detyrë nuk i qëndron afër qytetarit edhe komunitetit, ai noter kuptohet që në shërbimin e tij nuk tregohet korrekt, nuk tregohet serioz dhe ka shumë mundësira ankimimi në dhomën kombëtare të noterëve. Dhe ju si drejtues dhome i hiqni disa pikë nga performanca. Ne si drejtues... Faji është i hipotekës, nuk është noterit. Po, faktikisht, nëse ka vonesë nga noteri, ka marrë detyrën sot, edhe këtë detyrë e bën mbas një jave, tregon që vonesa është e noteri. Por nëse noteri e kryen këtë veprim me njëherë, bile edhe në praninë të palës, atëherë pret vetëm nga zyra e kadastrës. Nëse zyra e kadastrës vonohet, noteri është i detyruar të ndërhyjë zyrtarisht, duke i thënë që nga dita që duhet të vinte ky akt, kanë kaluar kaq ditë. Prandaj, shikoni, gjeni mundësinë që menjëherë qytetarit t'i përgjigjemi në kohë. Pra këto janë, por nëse noteri çalon, kuptohet, është dhoma kombëtare e noterëve, është Ministria e Drejtësisë, ku ka është portali bashkëqeverisës ku çdo qytetar mund të ankohet me për të drejtën e tij. Faleminderit që ishit me ne dhe për gjitha informacionet që përsovët për teleshikuesit tanë.